Kentojavës. Absolutisht jo e keni parë që edhe në të kaluarën ka pas veprimet të cilat nuk janë ndërmarrë më njëherë pas veprimet që kanë marrë institucionet publike të Kosovës, sepse serbët kanë një program që duhet zbatuar dhe program më udhëheqet nga inteligjenca serbe, nga bija serbe, dhe sigurisht se të njëjtat do të fillojnë fillimisht të krijojnë mbështetjen apo të kërkojnë mbështetjen e qytetarëve serb dhe grupeve kriminale të bëjnë një ataqet e tyre në këto zona ku do të sigurojnë mbështetjet serbe lokale. Ju e keni parë që kohëve të fundit jo mjaftueshëm e kanë pasur mbështetjen e qytetarëve për të organizuar këtë vetë të thonshme, dhe siç duket ngritja e nacionalizmit në atë pjesë dhe ushtrimi i pretendimit se Prishtina zyrtare po cenon të drejtat minimale, mund të themi fundamentale në atë pjesë, mund të i shërbej grupeve cilat mund të futen brenda territorit të Kosovës së grupet kriminale dhe turiste për të pasur një mbështetje nga serbët lokal për të përdorur shtëpitë apo pronat e tyre për të organizuar aktivitete të dhënshme. Prandaj mund të themi që Kryeministri i Republikës së Kosovës në këtë rast ka qëndruar që të jetë tamam në ato paralajmërime që i bëri në Londër në konferencën e sigurisë, ku tha që është një situatë e rëndë sigurisë dhe tha se ka përpjekje konkrete të Serbisë për eskalimin e situatës. Nëse kishte këto informacione para këtij veprimi, unë mendoj që nuk duhet që t'i jepte mundësinë, alibin veprimeve të dhënshme dhe mbështetjen më pas për të krijuar një mbështetje nga qytetarët serb. Këto protesta që ju përmendët më parë, besoj që janë në kuadër të planit sekret të bija serbe për të vazhduar tutje deri tek kalimin brenda territorit të Kosovës. Këto protesta zotëri Leze bazojnë qëllimin pse po mbahen që Serbia të mos e ndal punën e saj për ta marrë veriun e Kosovës. Nuk mund të supozojmë që mund të jenë të qeta, pra siç protestohet për diçka, për ndonjë të drejtë qytetare. Çka duhet të jenë veprimet e institucioneve të Republikës Kosovës në pjesën e kufirit, pra të Kosovës nesër? Pa dyshim se ne jemi të vetëdijshëm dhe është këtë normale, është e kuptueshme që këto protesta kanë pikërisht bënë me organizimet e dhënshme në territorin e Republikës Kosovës, marrja e territorit të Republikës Kosovës nën kupton aktivitet dhënshëm, sepse Kosova është shtet i pavarur, ka kufit të saj njëor ndërkombëtarisht dhe në këtë rast çdo protest e cila organizohet atje ka për qëllim për t'i bërë presion Beogradit zyrtar dhe dalin struktura apo grupe të padëgjueshme nga Beogradit zyrtar dhe të arsyetohet presidenti dhe struktura tjera të shtetërore atje se nuk e kanë statën kontroll. Dhe krejt këto pastaj bën që grupet kriminale terroriste të marrin zona